Mirëmbrëma të dashur shikues, mirë se erdhët në emisionin Good Evening Diaspora. Bashkë me kolegët e mia dhe të ftuar në radhës, ju ftojmë të na ndihni në emisionin e radhës. Sot kemi një temë shumë interesante të bukur, do flasim për kinematografin shqiptare. Të ftuar në studio kemi Servet Beçyçin. Mirëmbrëma Servet, mirë se erdhët në emisionin Good Evening Diaspora. Për ftesën e për ndarjen e këtij emisioni të bashkë që uroj të dalë sa më mirë. Besoj do të dalë sa më mirë. Shumë faleminderit. Sot do flasim për kinematografinë shqiptare. Ku janë zanafillat? Ku kanë filluar xhirimet e para? Le të flasim pak edhe për artista shqiptar që janë të mrekullueshëm. Patjetër. Kjo është një temë shumë sensitive, besoj unë, për vetë faktin që roli i kinematografisë shqiptare e veçanërisht i kinostudës Shqipëria Re, tani po vjen në pikë pyetje që është për mua personalisht, shpreh mendimin tim personal, është një diçka shumë e trisht të diskutohet roli dhe efekti i kinematografisë shqiptare. Kinematografia shqiptare ka shumë vite që filmi i parë shqiptar është realizuar nga të huaj në Mosgaboj, jo nga shqiptar, rus dhe italian në Mosgaboj, në Shkodër dhe ndoshta në Korçë. Se nuk ka shumë fakte që mund ta tregojnë si informacion të sigurt. Pastaj ka vazhduar me kohën e komunizmit, edhe pse ka qenë periudha shumë e vështirë, filmat kishin shumë cilësi dhe janë krijuar edhe në kushte shumë të vështira. Realizoheshin aq mirë, edhe me atë lloj infrastrukture që ka pasur atëherë apo atë lloj materiale në shesh xhirime që kanë pasur ato kushte në shesh xhirim, sepse i dedikoi bëj një film në vit. Dhe kjo do të thotë që gjatë gjithë vitit janë përkushtuar filmi dhe domethënë janë përkushtuar në maksimum. Kanë qenë shumë profesionist, sepse nëse dëgjon intervistat e aktorëve të vjetër, i dëgjon në çfarë kushtesh kanë xhiruar apo për të realizuar një skenë që domethënë bile kujtoi Elvira Diamantin që tregonte për një skenë tek 14 vjeç dhëndër që kanë pritur gati një avresht që të kalonte reja në atë pozicion që i duaj atyre që të ishte ndriçimi për skenën që do realizoj. Dhe ata jetonin në shesh xhirim, qëndronin aty gati për një avresht. Derisa e kapën edhe se kanë qenë regjizor që sot nuk e besoj që gjenden, kanë qenë shumë përgatitur, shumë përkushtuar, thash edhe atë i kanë rritur vlerat edhe kushtet e vështira, se nuk është ky modernizimi sot, atëre bëheshin filma me dubla, atëre realizoi filmi dhe dubloi në studio, do të thonë që ishte një punë dy fish, duhej që aktori në skenën që kishte bër duhet të frymë të merrte siç kishte marrë në shesh xhirim. Ka qenë shumë e vështirë, por është vlerë dhe aset për ne që atëherë të flasësh për kinematografinë shqiptare, unë them që kena pas kinematografi të pasun dhe kena për çfarë fol, por për sa i përket si që tha Daisy, kanë edhe pjesa aktorëve të asaj kohe, kanë artistat merituar, do thosha. Jesh dakord. Por unë them që është vështirë që ne të kemi sot në kohën tonë. Por, përsa i përket kinostudjes së re, tasaj kohë, në kohën e komunizmit, e dim se çdo film që është të vu, ose pjesë kinematografike, a dashtë me folë për sistemin. E kemë pjesë ku lavdohej sistemi asaj kohë. Po, kishte edhe por, pjesë në vetë. Por, ajo që ka ishte e asaj kohë ishte se që në vitin 1975, dhe në vitin 1990, u bashin edhe 13 filma gjatë vitit. Por, sot, mas viteve 90, dihet se gjithçka është ka kanë në ramje edhe të shohim se si janë të angazhum aktorët asaj kohë, ato që kanë met, në çka shohim sot, është për të lanë për të dëshru. Atëherë, a kanë kanë është me keqardhje, dhe më thanë, se në ta kohëna nështë a kanë kanë në ato kushtet e vështira edhe ja kanë arritë edhe filmat ose batutat aty në filma me të nëhala gjatë edhe sot, kurse
noshta nuk do në me ken pak si me i ndame thik, po koha noshta ka ndryshu, sot ka kushte matë mira për të realizu filma, por cilësia... Në gjitha të, për të kaluar të filmat sot që Leona thot, po bëhen shumë prodhime, po për fat kesh, jo të gjithë ne arim të shofim, se të gjithë të shiten jashtë. Me thëmë, gjithë kalojnë të regun jashtë dhe ne nuk arim të shofim të gjithë që të bëjmë një analiza, po një vlerësim, një krasim. Ama, çka kam vërre, këto kote fundit paktën, është shqyr që filmat që përrealizohet sot, po largohet ajo fryma e luftës, sepse gjithmonë ka qenë fokus 97-a. Koha e luftës që, me të sa që shikoj një film të past 96-ës apo 97-ës, gjithmonë ishë referuar tematika pasur luftën, krimet, rëmbimet, ne nuk mund të identifikojmë me një vit e erët. Gjithë shqiptarët, historia jonë të identifikoj vetëm me një vit e erët. Kjo ka qenë shumë shqetësim për mua si shikuese, që gjithmonë çdo film i ri që dilte, gjithmonë fokusohej tek firmat piramidale, tek lufta e 97-s, ishte lufta më absurde që ne kemi pasur shikom, si ishte lufta shqiptare, o shqiptare nuk kanë kundër njëri tjetrit, ishte totalisht palidhje, dhe gjithmonë dhe më vjen keq që ne bota na shifte me këtë sy. Ndërsa tani kanë ndryshuar, tani kanë filluar disa telenovela që po bëhen telenovela Ermal Mamaqi, Besi i Portokallis, Beskallaku, po, domethënë po sillin disa ajo çamum step back është se këto aktorë të ri, filizat që po të... Unë... Nuk e kam peshën e aktorë 10 vjetër. E kanë vlerën e tyne, por është i fije në përvjetë suksesit, sepse mas tyne më shëhe njerës që janë transishëm të politikës që investojnë. Mundën me kenë aktorë shumë të mirë, profesionistë. Me gjithë respektin, po s'mund të rezervë. Që ka një aktorë sot, më së përmend asë njëmër me Margarita Gjepur, me Elvira Diamantin e me që janë përra... Pra ne qëmë që aktorët e mlej, në kinematografisë shqiptare, ne në ka marrë mali me për nërskena. Ne të kalojmë pak edhe të këfidhimi, kur u gjirua filmi i parë shqiptarë? Filmin e parë shqiptar, unë nuk kam asnjë lloj informacioni. Nëse Serveti ka një informacion, na tregoj se unë është Tana. Sa di unë, është filmi 52-shit, Tana. Me Kristaç Dhomën si regjisor, me sa di unë, dhe aktore e mirë njohura Tinka Kurti. Tinka Kurti. Absolute, dhe Naim Frashëri, që ka luajtur në atë film. Naim Frashëri, aktori. Po. Se kemi dy në Naim Frashëri. Po, aktore normalisht. Naimi në kodë kohë, se kishte parë që është emblema e shqiptarizmës, kurse është një ndër emblema, jo emblema, mos e kategorizo. Jo, jo, është një ndër. Ka shumë, ka shumë ndër. Po, patjetër. Edhe pastaj kemi vërtimsinë e kinematografisë. Besoj edhe mendoj edhe është shumë reale që kinematografia shqiptare në vitet 50, pastaj me vitet 60, 70, 80, arriti një sukses të jashtëzakonshëm që nuk mund të imaginohet për sot. Unë do të më lejoj edhe të gjusi që të shprehem kështu në superlativ, edhe ju, kam lejnë edhe ju tuaj, që të shprehem në superlativ për një arsye, se rolet e Kadri Roshit nuk mund të imaginoj nështë dikush më paragjikon. Nuk mund të imaginoj një aktor Hollywoodit të interpretoj Kadri Roshin tek Plakumere. Nuk mund. Atëherë, për mua është e pa imaginoshme. Për brezin e... Ose Sander Prosi. Sander Prosi. Ose Loro Kovacin. Ose Loro Kovacin tek filmat të Tokajon. Ose Maria Logoreci. Maria Logoreci. Ndrek Luca. Ndrek Luca. Se si erdhen Ndrek Luca në teatr. Edhe se si. Shumica këtyre aktorve erdhen si amatorë. Erdhën u futën ato teatrot amator që u krijuan. Teatri, të kemi parasysh që teatri edhe filmi kanë zënafillën, edhe Kinostudia Shqiptare ka bazën që në luftën partizane. U krijuan teatrot partizan. Edhe aty, nështë të tingloj unë, personalisht, jashtë kohë, por kjo është e vërteta. Realiteti. Që është realiteti, që është kriju teatri partizan, shumë i sukseshëm. Pastaj, është vazhdu tradita në vitet 50, në 60, kemi kulmin në vitin 78, besoj që janë shfaq filmat më fantastik, në General Gramafon. Është një film ku ka artist të jashtëzakonshëm, ku ka tematik shumë brillante në lidhe me pushtimin e fashist këtu. Ka një dashuri të madhe, ka një loj aktoriale, e jërë sakoshme, Guljel Maradoja është
pa përsëritshëm, i pazëvendësueshëm. Edhe është kul. Edhe për fat keq i pasur dhe unë shumë humbje jetës të këtyre elemente kanë qenë një këto dy vitet e fundit kanë qenë një numër i lartë që po na lën. Humbje është vlerash, po. Ça mund na thoni për studin e para shqiptare ose ku ka pasur zona fillën, no? Atëherë kinë studi e re ku u inaugurua nga Shqipëria e re 1952 ku inaugurimin dihet se kush e bani, diktatori asaj kohe. Mirë po, përsa i përket e filmave dhe tematikave të asaj kohe, është se si kina pas marrëdhëniet politike me shtetet rreth rrotull. Kanë qenë vështirë të situatës politike. Kanë qenë situatës politike, siç e thot dhe Daisy. Por ama mjeshtrat e artit kanë qenë për shumë e shumë dekada, sa që na bën të ndihen në krenar. Edhe me ato që si janë, por ajo që mu më met pak nakël, si i thojmë na, është se sa pak vlerësohen ato artist. Edhe mas vdekjes në kjoftë. Cilë janë disa nga artistët që kanë lanë gjurëmë në historinë tonë, të disa nga artistët të mirë kanë humbur dhe jetën të po, nuk janë? Po, ne kemi një, për fatë mirë, kemi një numër shumë të lartë artistës që krenojemi me këta artistë, që të fillojmë të përmendim emra, është sigur që duarëm dikë që do jetë shumë i rëndësishëm, po mund të flasim për unë, paktën ata që ka më vinë në mendje mua, mund të flasim për Kadri Roshin, që është një artist i papërsëritshëm. Ma dy e po të përmend rolin e tij tek kujdestari tek Lulkuqet Mbimure, sepse është një nga rolet që brezion paktën, jo vetëm brezi pak më i madh, brezion e kujton më njëherë kujdestarin. Madje atë, po edhe atë frazën e kujdestarit që bie nga shkallët. Do të thënë, kemi Elvira Diamantin, të 14 vjeç dhëndër, kemi Margarita Xhepa, kemi shumë artist, shumë aktor, shumë të rëndësishëm dhe shumë të aftë që kanë bërë histori në kinematografinë shqiptare. Për fat mirë, disa akoma edhe janë, është Luiza Xhuvani, që është akoma re, është Elvira Diamanti, ndoshta e thashë, ka qenë tek 14 vjeç dhëndër. Robert Drenika. Roland Rebicka, që për fat keq nuk jeton, që ka qenë një perlë e humorit shqiptar, ka qenë një perlë që nuk ka i madh dhe i vogël, që nuk e njeh Rolandin dhe nuk e kujton për rolin e tij në 14 vjeç në komedi Pallati që ishte 6. Kemi shumë dhe do ishte mirë që këto emra të mbaheshin akoma më shumë gjallë, madje edhe tek fëmijët tanë të kalon të kjo kulturë, të shihen këta filma, sepse janë filma të bukur që mund të shihen. Edhe filmat me partizan janë shumë të lezetshme dhe ata kanë një filozofi brenda për t'i parë. Është mirë që t'i shikojnë historinë e luftave. Ose janë të lidhën komplet edhe me traditat edhe kulturat tona. Ose filmi ton ka dhe shokët e tij, është shumë film i bukur që fëmijët tanë ta shikojnë. Është film që ka shumë filozofi brenda, bën jetën vet po ashtu. Ka në Dezi un duhet të shtoj. Të çfarëti, unë duhet të përmend një emër të veçantë. Margarita Xhepën. Po. Unë kam lidhje të veçantë me ta, kam një njohje personale me ta, që është një ikonë, jo vetëm e kinematografisë, por është edhe ikonë e kulturës sonë, e bukurisë së filmit shqiptare, e talentit dhe elegancës. Ajo është një aktore pa përsëritshme që nuk i vjen më skenës shqiptare, tragikisht të them këtë fjalë, nuk i vjen më kësaj skene besoj, dhe ka lënë një gjurmë dhe një efekt të jashtëzakonshëm të shikuesit e saj, mjaftojnë rolet e saj në filmat e ndryshme që nga filmat e parë. A mund të dinë edhe faktele shikuesit, pse ndohë kjo, që kemi gjithë të artistat e mirë dhe mas viteve 90 nuk po formuan këta artista kaq të mirë. Kjo është një pyetje shumë e zgjuar, shumë e vend, se pyetja është më inteligjente gjithmonë se përgjigjja. Edhe besoj që ndryshimi i marrëdhënieve politiko-shoqërore ndikojnë këtë mes. Edhe kanë shumë faktorë tjerë që ndikojnë, po tragjikisht sot kemi zëra që thonë për eliminimin e këtyre filmeve ose të pakta ndalimin e shfaqjes të këtyre filmeve që për ne për gjithë besa të jonë edhe ju të treja pashkoni me mënimin tim, që është një fatkesi komtarë, tragedi, që të ndalon filmat si Lulkuqet Mbimore. Të
ndalon filmat si njeriu me top. Aty ka një humanizëm të jashtëzakonshëm. Po një ose ulla shkronjave. Ulla shkronjave. Prodhimi televizionit besoj është i kinematografisë. Është një nëntori i dytë. Nëntori i dytë. Ato janë është filma që na identifikojnë besoj. Një lojë aktoriale e pa përsëritshme, po të marrësh në se cilin aktor, se cilin individ, ose edhe Besa e Kuqe, edhe aty kemi një, një aktor të brezit dytë që është Gjevdet Feri, Petrit Malaj, që janë një loj e jashtëzakonshme e aktorve. Timo Floko, që është i pa përsëritshme dhe i. Timo, po fatkesisht Timo është një nga zërat që kërkon eliminimin e këtyre filmave. Tu kemi të bëjmë me atë komercialin që ka hi. Ai është gati të mohoj veten e vet për... Nuk e besoj që ai është gati të mohoj veten e vet, po në qoftë se një X film, një X film që është realizuar atëre, është kryekëput histori për partin komuniste, nuk është se ne intereson shumë edhe... Po, ashtë da i gjykimi, së dhe da i gjykimi. Se bukur, se bukur. Se Timo nuk mund të është vlerësoj, pëse ka është të ti dhe Timo, se Timo e është një aktor që ka një eksperiencë, dhe është një njëri shkullqyër, është një informuar. Absolutisht. Dhe fakti që ai një x filmash, një numër filmash, nuk do që të transmetohet më, ka një arsye shumë të fortë. Në qoftë se ne krahasojmë Timon me nuk marr rolin e gjykuesit. Po si marrën si ka syri është si puna e filmave të Shqipra që bëhen për 97-ën, që janë ato që në Shqipëria vetëm një vit e pësoj atë problem. Nuk mund të identifikohet gjithë Shqipëria, po vetëm e atë, kjo është. Po unë do të sjell aktorin e madh, të pa përsëritshëm, të jashtë zakonshëm të kinemas, Rikard Ljarë, që fatkesisht vjet vdish në kohën pandemisë dhe u kokovidi. Në kushte jo, si që duhet të Në avrau në zemër gjithve, kush e ka darë? Gjevdet Feri, e një ka gjë, Feri. Edhe Rikardi i qëndroj filmave të ti. Rikardi u ka kërku mu varrosë në Shkodër, në vendin ku kishte linë. A ke Shkodra? Po. A e qak, e nga e. Arruam edhe Dimitra Anaknostin, që ishte regjisor, dhe bashkëshortën e ti Roza Anaknosti, se do të bëja lidhje në Shkodrës dhe Vlorës, që një Shkodranë e mori nusë. Pa. Tek komisari i dritës, aty lunë edhe Rikardi. Ose të mësëntorja, ku është... A, dhe kam dëgjuar një intervjist shumë të lezeshme këtë Rikardi, kur gjiron të skenat e dashuris të Rozës, më duket me Timo Flokon, mos gaboj, nuk e di me këta që. Dhe gazetari që ishi shumë të interesuar që si ke realizuar ato dhe me një profesionalizëm dhe një përgjigje me shumë sarkazm dhe shumë bukur brënda, që vërtet ishte një profesionist. Kanë plejad artiste që është përshtirë me... Pas viteve 90, qëfar ndryshimi pësoj edhe kinematografia shqiptare? Aty që një humër, besaj... Aty fillon, pastaj, shikose, nuk do të shikuar shumë edhe kjo, se fakti që gjërat janë modernizuar, kjo është shumë e mirë. Sepse tani nuk dublohen, se ka qenë një punë kolosale, ka qenë një punë të mërshme në ato kohë që artistët kanë punuar. Ndërsa tani gjërat janë më të thjeshta, janë, me thënë, dalin më bukur, vishën më bukur, skenat gjirohen më mirë, më lehtësi. Ashtë më thjesht, janë gjëra të thjeshtume dhe ishtë, po unë them, pse këto aktorë ku janë ikona, ku shumë prej tyne janë edhe pedagog në Akademinë e Arteve, pse nuk e ka një bashkëpunim brezi ma e malë me këto brezat e rinj që po dalin prej tyne? E ka, Neliona, dhe ka, dhe përna shumë mirat rinjsh, po fatkesisht i merë bota. Po, i merë bota, unë e kuptoj edhe këtë. Por sa pak vlerësohet edhe sa pak ajo paga që sharake artistit atje është dëshurë. Për kjo ndonë, që të gjitha ta që janë të talentuar, jo vetëm në aktrim, jo në kinematografi, po në që dhe lëfushe besoj, të gjithë pëse e ke thënë dhe ti, truri i kombit, po emigron i gjithi, po emigron. Pse, për ta që... Unë do kisha thënë, për shdo sistem që ndronë në vendin tonë, unë do kisha thënë që pjesës artit, edhe asaj që pëse se kinematografia, ose arti është shumë i lidhën me atë revolucionin që ka çdo shtet. Edhe them, pse mos të investohet aty? Pse? Kjo është që pyetje shumë. Ne kemi një ducjen në vëmendjen e shikuesve edhe tonë, për bashkë, një aktor të jashtë zakonshëm, si që është me Blan Shanaj. A i ka lutë në filmin I Teti në Bronzë. Filmi I Teti në Bronzë, parësisht politizimin, që është behind.
është pas skenë. Po ka kanë pjesa e sistemit asaj kohë që na pajtohen. Çdo lloj për çdo lloj arti i shërben edhe politikës indirekt. Këtu kemi me Blanshane që ka marrë një qendrim shumë pozitiv në lidhje me filmin edhe mbron me fanatizëm rolin e filmave. Unë them që aktorët përveç në Shqipëni edhe pjesë të Kosovës që është pjesë e jona, unë them që ka pas aktorë që noshta ju adeshtë mu deklaru shumë vonë, në ata kohënët noshta kur kanë dalë në pension, që e ka një rëmë shqiptarit. Si që është Bekim Femiu. Po, Bekim Femiu, po. Bekim Femiu metet nër ikonat e artit shqiptarë. Edhe botëror. Edhe botëror. Pa frikë. Edhe unë them që pse se ishte koha që në dëgjova një intervistë të Bekim Femiut në një emision që pa dhënë Ardit Xhebreja, edhe mënyra me sa emocion fliste ai në skenën shqiptare ishte për t'u admiruar. Por sa pak flitet për te. Atëherë kam qenë edhe regjisor, kanë qenë shumë edhe jo vetëm regjisor, por edhe të gjithë punonjësit, do të thotë xhirim se s'është vetëm aktori, aktori është ajo, është pjesa e fundit që del. Lustro. Po gjithë puna kolosale është mbrapa kuintave gjithmonë. Dhe kur kam se i ndjek shpesh to intervistat e aktorëve të vjetër dhe kur Dimitra Anagnosti kërkonte, regjisor kërkonte figurën e Gjinos te 14 ditë Thunder, po, sepse Gjino kishte probleme në biografi. Si që ishin atëre që etiketoheshin dhe nuk e pranon të partia, nuk lejoj që a i të luante në film. Aktori. Aktori. I bën dublat e para, a i ishte perfekt, ato kino probat që bëjnë, dhe kërkojnë një gjithë Shqipërinë ka kërkuar, dhe a i nuk pranon të asin, jo duat se kështë parë diçka tek a i që a i do e bën datë rol. Kështë një element. Po, dhe aty partia ka heshur dorë në rasit ralla, që s'para ndodhte, se ishte, dhe më thënë, tamam si kur këta të kinematografisë, sikur edhe partisë atëri që ishin rregullata që të fortë dhe strikte, sikur ja merrni kalan nga brenda, si më thonë që domethënë i jepej hapësirë që të merrej ai se çka po, se kush duhet. Dhe si përfundim u mor Gjinoja, u mor nuk e di, se vaje vendet tani. Emrin e aktorit, po që ai që goditi regjisorin, ai e realizoi. Kjo është roli i artit, që jep efektin e vet dhe ka të forcën e vet. Por unë them që kena prapë edhe brezët rinë, se është Nik Gjelilej. Po pra, ndaj të thash, më hapë të para. Ashtë edhe kjo vajza tjetër që ka në Amerikë. Se ka i kumë të është Nik. Po, më së dajna, në kena edhe Sokol Qahanin, që besoj që serveti, besoj do të flasin ma gjatë, se është për të vlerësu. Eliona, falim nërë që në sole Sokolin në vëmë. Sokolin është miku imë. Po, do të shpresojmë që ta kenë në një event po. Është aktor këtu luan këtu. Po. Ka luajë të role, është ka një. Në gjuhën angleze do të thonë, jo shqip. Po. Ka një diksion të jashtëzakonshëm. Ai ka recitu poezitë mia. Që janë është fantazi, është zëri i flas, nuk flas për tekstin. Tekstin është tekon. Por ai ka një edhe në ikonat për tiku është një website që po e kam ndjek për ardhin pellas gjike tonën edhe shumë edhe fatmirësisht në zgjedh portreti i Sokol Qahanit si personifikim i trashëgimisë sonë kulturore që është jashtëzakonshme pra tregon diçka atë mes portreti fiziku diksionin. Pas dalim pak këtu në fals, marr mend cervet. Atë që e di vetëm. Po, jo, doja vetëm të thoja një diçka të vogël, të lutem. Që pse Sokoli është këtu, me që është kaq i talentuar dhe nuk është në Shqipëri. Ti për shembull që je mik edhe e di. Pse? Pyetje mjaft inteligjente. Tani fatkeqësisht ne po e dim vendin tonë në Shqipëri. Edhe pyetja ju. Pra, jo se nuk ka. Jo se nuk ka prurje, jo se nuk ka talente, vazhdojnë ka si shqiptarë, vazhdojnë brezat, po që problemi është gjithë përthitë nga botë. I te, pytja e dezit e për më të gjitha. Unë desha të gjatë, edhe pak kur po sotë në mëmendje në Bekim Femiun edhe kinematografin kosovare. Faktikisht ne nuk mund të ndahemi tani që ku përshkim të findë në shqiptarë të Maqedonisë, të Malitëzi, apo të Shqipërisë, apo të Kosovës. Të duhet cilë një rol vendimtar, një rol që ka luajtë Besim Sahaxhia, i ati i Pesnikut, ose gjyshi i Ritës që është një ambasadore e artit. Po pra, janë prej ardhi artistë. Që ka një rol primar në kinematografinë kosovare.
Pa, e kam ndjek. Nikun e përshëndesim këtu, e kemi Nikun ton. Por, prap, unë them që në pjesën kosovare të shqiptarve, atje mundohen edhe ato që janë ma, që kanë kontribu në artë, mundohen i kujtojnë dikon me një, për shembull, që janë këto pullat e postave, vajn ikonat e tyne, vlerësohet, është një lloj vlerësimi dikon, kurse tek na jena pak më të varfën këtë aspektin e rikujtimit. Apo pak më e fortë. Marrëdhëniet mes Kosovës, shqiptarët në Kosovë, Maqedoni, edhe të Shqipërisë. Lidhën me... Bashkëpunojnë shumë në mënyrë të... Arti i bashkon. Arti i bashkon, se pavarësisht se mund të ekzistojnë dikun, por zbesoj që s'kena ma kufi mu. Ne kemi kongën, kemi orën, kemi kinematografin, kemi bashkëpunimin, kemi Blerim Dëstanin që është një bashkëpunëtor, një aktor i mrekullueshëm. Po, se njofe dhe anën e Macedonisë, dhe që, dhe më thënë, regjizor ose pjesë të artit, ku bashkëpunojnë me pjesë të Kosovës, me Shqipërinë, po problemi është se sa artistët shqiptarë, ose atë që anën politikës e sa investan artin, e prumun e ardhën, për shumëllë, prej të Kosovës ose të Macedonisë. Përpër, të desha dhe të njofe, e njofe, e di këtë aspekt. Sepse ne, si që e shojmë, ne kemi shumë artista talentuar, po bëjmë bujnë gjithë botën, ku që ndronë problemi? Problemi, mendoj, që ndronë të kë diçka mjaftë absurde që pëndonë. Me në kohë që flasim për liri, për drejta, për mundësi, të në mundësi duke nëse në pakta. Po, është një ngerç, edhe ngerç që është politik, ngerç që është politik, se pokalojmë për një aspekt një tjetrin, për diri sa ne morë me rrugat, edhe jena këtu ku jena, ajo qka ne nga banë mu këthy mrapsht, është me kënë diqka ma mirë atje. Mirë po në largojnë ne edhe po fusin tjerë atje. Ka punësim, ka punë për tjerë dhe për ne s'ka, nesër mas nesërit, kur do, edhe kush do prej nesh, me lani mundësi, investimi ose artja, ku di unë se qartë, se cilje investon në vendin e vetë. Eliona, unë të falenderoj për këto fjallë, kaqë me nëmë edhe kështë bukur, Dezi e tha, e ti e plëtsove. A duhet të më shumë investime, ku duhet më shumë investime, kush duhet të investojnë? Ashtë ngerë që politik, Mirel, sistemet tona politike janë të lidhë në një diçka që na noshta shofim vetëm atë pjesën e aparencës, janë shumë gjanat lidhë në mrapsht. Po bëtë politikë për politikë. Ku me ndën Edezi sa është në gërshë, si damas të kë... Unë besoj që profesionistët nuk jam që t'ja pa të opinionin tim, apo kjo që ka do them është ajo që duhet, po që besoj që ka shumë prurje tani, me që ishtë dhe mundësia, dikush kush ka shumë parate që kemi thënë, mund të të bëjë producent dhe bërë një film, aty fillon pastaj, nuk e di Ermal Mamaqi se sa aftësi ka për të krijuar një film. Mund të ketë shumë, nuk e paraqyqoj, thjesht ngri një pikë pyetje në kokën time, që është një figurë e re. Nuk më merr mendje që Ermal Mamaqi, që është një djalë i ri, mund të bëjë të njëjtën cilësi filmi si mund ta bëjë dikush që është Timo Floko po flasim, që apo Robert Drenika. Është më vjen keq sepse më që kujtove Robert Drenikën, janë një brez që janë lënë edhe pak pasuri, po trajtohen si pensionistë të thjeshtë, nuk janë pensionistë të thjeshtë. Nuk duhet të ndajmë se si jemi më për ndarje klasash, por që janë artistë që nuk duhet të trajtohen sikur nuk kanë qenë asgjë. Por që këtu është problemi i shtetit, është të thash, plus që te kjo rënja e cilësisë që ta që po diskutoni me Elionën, është kjo që ka shumë prurje, ka shumë njerëz që mendojnë se mund ta bëjnë aktrimin. Ka shumë njerëz që vazhdojnë studimet për aktrim, po varet se si ndjekin këto studime, sepse diploma në fund merret, po varet se si merret, se sa investohesh ti, se sa punë ke bërë. Është edhe pastaj është efekti i konsumimit, që dua ta them prapë, siç ndodh në muzikë, siç ndodh këto evenimentet e humorit, është konsumimi, duke dalë kaq shumë, duke u bërë kaq shumë, detyrimisht që cilësia, më thënë shumë sasi dhe pak cilësi. Kjo është. Po E kam bërë re që ne nuk mund të kompetim me filmat botëror. Pse ndodh kjo? Këto është këtë gjithçka commercial. Pa, mendoj. Po mirë më tjetër. Unë si jo si shqiptar, jo si patriot, po si njëri i artit që pëlqen diçka, bën me zor, me dashur. Unë nuk mund ta krahasoj
rolin e përpërsëris të Margaritës me Elizabeth Taylor, ma pak e talentume. Ose... Mi, shiko, kjo është këmbushtiri personal, se mund të mendosh të ja, po... Dejz do logaritë se sa në kushtet fështira, dikur, këto që përmandëm Robert Ndrenika, ose... Në sponsorizimi, që të ndikon. Në kushte. Tinka kurti, këshu, kanë kenë kushte shumë të vështira dhe ja kanë dalë. Atëherë, përsoj për këtë shkollimit edhe Sandra Prosi kanë pas shkollimin atko. Po ka edhe për atyne që e kanë pas aq profesion, sa që ja kanë dalë. Po edhe këto historit kemi shumë heroin të vjetër që të shedim që është Skënderbeu dhe figura tjera dhe nuk po kemi filma të ri që kushtojnë sot shumë televizionet thuhet dhe i lajme që duan thonë që Skënderbeu është thjesht legjendë nuk ka ekzistuar. Ose mediat anën serbe po marrim që dhe më thanë, thojnë që ka preardhje prej anej. Ose si që të subisim ata. Jo, ata kanë deklaru edhe për, dhe më thanë, edhe për lahuten, edhe për shumë gjana. Për gjithë gjëra, ata edhe për shumë gjëra. Shumë gjëra, ata shumë të dhe Kosovar shumë bi, po ja që... Problemi është që ne nuk po shkruem mjaftushëm dhe nuk po lozim edhe historit të tregojmë mjaftushëm botërore. Jo vetëm në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni, në Troje Shqiptare, por unë them gjithmonë në kontekstin. Po ndoshta bota e historinë tonë ditë më mirë mirë. Bota ishte Helena e Trojës. Ato në Europa. Muroja e Skënderbeut ku është? Nuk është në Shqipëri. Në Austri. Po, është në Vjenë, kështu që ndërsa ne. Odej, un them një an, ndoshta janë kujdesa që shumë. Më mirë ja, që ne i ka ruajtur. Një an po se janë kujdesa dhe i kanë ruajtur, se po shohim shumë gjëra me vlerë, si ka jugu i Shqipërisë. Si ka veriu, në periullat pas 90, janë zhduk. Sepse edhe këto shumë histori, si që dini, histori dhe vjetra, këtu jepin filmat në Hollywood. Pse nuk po trumfon historia shqiptare? Si që dini, ne kemi një histori shumë të pasur, të lashtë. Sepse nuk investohet në... Po këtu dhe isha dhe të dalë edhe unë, Nuk investohet, dhe gjbëjnë aktorët që janë të talentuar, apo regjizorët, apo ku dihun se çfarë, të gjithë largohen edhe gjejnë veten në përbotë. Dhe Shqipëria ka ngjitur në atë nivel që është. Këtu kemi filmin kosovar që është për të vlerëtru. Pa. Besoj se ka një avantazh. Po, edhe pjesa e Maqedonisë është shumë e lidhur me anën kinematografike të Kosovës, se njohë Kastriot Abdylin, kur me filmin Kthimi, ose tash që është në punimet e filmit Perhaps, edhe e di që kanë shumë kontakte dhe bashkëpunim. Edhe në Tirana, dhe në filmi, edhe në Gjermani, edhe kudo ka pas suksese, pra tani janë shqiptarët më shajon më pas. Dhe shumë mirë, Kosova po ka një arsye shumë të fortë që të bëj shumë filma, jo një, po shumë filma referuar luftës, sepse ata kanë kaluar një dramë të mërshme. Ashtë dhe e fresë, më parem në 20 vjeçare. Vetëm një film ishte shumë i mjaftueshëm. Një film ishte me Skënderbeun, as një film nuk u bë për anën greke, as një film për anën serbe. Po është për anën për luftën e anën. As politika, çdo gjë baza. Sa nuk po tregohet asgjë bashkëore. Me anë të ata janë ndoshta do të shikojmë inshallah kena më amri me parë dhe me një fjerë realitet atë që është mrapsh në Athan edhe realiteti është ndryshe. Shpresojmë të hapen. Kemi të shqit, kalujmë pak edhe tek poezia. Do nga flitë pak më shumë edhe për poezinë sot? Pa tjetër. Kja ki zgjedhur ndë një poet për këtë flitë është atë se e di se ke një unë sëfrit. Jo, të një muj shumë romantik, vetë vetë. Tetori është një, unë kam dëgju diku, kam lexu diku një shprehje që është poetika më e madhe këtij muaji, edhe këtij viti nështë. Dëgjo. The leaf is falling for the leaf. I'm falling for you. The leaf says to the leaf, I'm falling for you. Servet gjethja i thot gjethes, po bie për ty. Kjo është një poetikë. Atëherë anë për apërsëritshme. Për njerëzit që shkruajnë sezoni i vjeshtës është shumë. Shumë. Por unë me që kemi servetin të sejtën me... Për po është trirë si mua, se... Unë e du shumë vjeshtë. Marëm bërë e thë ndimri, nuk e di mua më trirë shumë si mua. Jo, në shërë në optimizë. Ndaj po të më ju keni mendim për bashkë dhe një poeti. Por dhe zdi kështë i komunitik të një qëti. Por unë me që kemi servetin studio, unë desha ta përgëzoj.
sepse e kam lexuar librin e Servetit edhe përkthimet e Servetit janë me mjaft vler. Edhe unë do thosha që e kena përnder, edhe uroj suksese të vazhdueshme. Faleminderit Eliona, unë edhe mos t'u ndal frymëzimi. Unë kam kënaqësinë të jem ftuar sonte këtu të flas mes teje që si kolege, si gazetare talentuar, mes Dezit dhe Mireles që po bën një punë mjaft mirë të konsiderueshme me komunitetin tonë në lidhje duke bërë një dritare shumë e vlefshme për komunitet, një zonë shumë i çmuar që na mungon edhe ndiqet besoj në gjithë trevat shqiptare. Kjo është një sukses i jashtëzakonshëm, unë dua t'ju përgëzoj ju këtë mes. Edhe t'ju falenderoj njëkohësisht. E kena, unë them që është obligim që të bëjmë secili sa mundena për vendin am, edhe pse jena larg. Patjetër. E ndjej në vend. E kush do të na lexoj tani një poezi? Eliona. Unë nuk do të lexoj. Patjetër Eliona dhe Serveti është dita e tyre sot. Capika shiora mbi qelsh për t'ju në befas ndjeva mall. Jetojmë të dy një qytet dhe rall shifemi, sa rall. Dhe më duk pak e çuditshme, si erdh kjo vjesht, kjo mëngjes, që jetë e ngrysur pa lejlek, shirat pa ylberë në mes. Dhe thënja vjetër Heraklitit, se që më kujtua sot për dreq, të zgjuarit janë bashk në bot, kuse të fjetorit janë veç. Në qëndër kemi rënë kaq keq, që dotë s'po zgjohem në vau. Capika shiura mbi qelsh, e unë për ty se që ndjeva mau. Shumë e bukur. Jam kuriozë edhe në anglisht, si do jetë. Anglisht, shumë bukur. Kjo është shumë shumë e vështirë, sidomos të përkthesh poezinë. Po, absolutisht. Ku duhet të gjesh, domethënë detajet më përafru që poezia mos më dal prej kornizave. Po, atë është mjeshtri. Unë them që përkthimi është mjeshtri. Serveti e bën këtë punë. I kemi një kësaj pune. Unë nuk jam lexuese poezisë, që më falët në qëse e interpretoj jo mirë. Some raindrops did hit the glass, and I missed you, your lovely smile. We both lived in the same town, but haven't met for a while. And a strange feeling, how fast it autumn morning came, with grey skies, with no birds, with no boughs after the rain. An old say of Hercules just came up in my mind. Together are those who are smart, and a fools do find themselves apart. In the illusion of a bed, we've fallen drunk, and we just can't get sober again. I did miss you for a while, but the glass was hit by the drop of the rain. Shumë bukur. Shumë bukur. Ama impaktin që da jep në Shqip, nuk e këta jep në anglisht, në bjen keq, po që është... Me të vërtet është që një punë e mërkulloshme që ti bërë me të përfime. Edhe për zgjedhja e autorve, që Serveti ka bashkë... Por nuk jam një lexuar poezish, se... Dhe me thajnë, se është punë, brave ke lexuar shumë bukur. Ja, kjo bërë, me i do të pa e qëjtë. Është një punë e vështirë, unë kam një pasion të jashtëzakonshëm ndaj poezisë dhe i falem asaj, totalisht. Edhe hyj edhe hulumtoj edhe shoh ato analizat në anglisht se çfarë do të thonë kanë, çfarë në çfarë konteksti janë shkruajt edhe çfarë do të thonë kanë. Po, po në përzgjedhjen e autorëve të huaj të letërsisë botnore që ke bë. Cili mendet autori jot i preferuar? Është shumë e vështirë. A nuk ke një përzgjedhje? Shumë e vështirë. Po të thosh Hemingway me Why Don't You Come? Kjo është një poezi e jashtëzakonshme që pret ditën e botimit. Why Don't You Come? Why Don't You Come? Është. Ta dhe na po presim ose Pushkinin. Pushkinin. Po shumë. Po Shakespeare-i edhe Byron-i duan vendin e vet. Një nga autorët më të dashur për mua është patjetër është William Ernest Henley. Kjo ka pozitë i jash zakonshme, tjerë zakonshme. Dhe të nalë me pak edhe të Qajupi. Po Qajupi, Naimi, gjithë... Më mi ndalëmi tek Naimi, me ishi se veti e kam e merak Naimi, se Qajupi në trajtojmë edhe një moment tjetër. Unë do kisha shpreh edhe njëherë atë respektin ti me mërë njohin për qenë e këtë studio.
Në lidhje me këtë muaj, ky muaj është një muaj i jashtëzakonshëm, muaj tetor, muaj i letërsisë. Nuk është vetëm për ne muaj i letërsisë. Është për gjithë botën, muaj i letërsisë. Se kemi parasysh sufizmin, poetët iranian, që kanë një legacy, si thotë në anglisht, ose një traditë edhe një ndikim të jashtëzakonshëm në botë. Kanë ndikuar edhe poetët anglez, Shakespeare-in, se më të vjetër janë ato persianat se anglezët. Në traditën e kulturës së ndërthurën me njëra tjetrën. Janë kulturë së ndërthurën, por Shakespeare është i ka marrë shumë nga Sadiu ose nga Omar Khayyam ose nga ato që janë më të vjetër, nga persianat, nga sufizmi. Edhe unë desha të them këtu që si muaj tetor, muaj i letërsisë, ne kemi një koincidencë të jashtëzakonshme. Të gjithë dishepujt e shqiptarizmit, ose, si më themi, poetët të anikonat të kulturës son, kanë lidhje me tetorin, lindjen apo vdekjen. Unë shpesh shere krahasoj, e sjellë nën të mija vjen si ditë lindje vdekja në imi që është 20 tetori. Madje nuk jem, se kam përturb, që të them që Dezi ma kujtoj që është vdekja në imi, jo lindje në imi, 20 tetori. Edhe 20 tetori, kjo... tetori me si muaj letërsis lidhet pas gjithshmërisht me Naimin, se Naimin e kemi ikonën e shqiptarizmit, dishepullin e shqiptarizmit dhe poetin më të madh të rilindjes të cilësuar deri tani. Po, unë pajtohem me ty, Naimi është nër poetet më të mëdhej, por kena preferenca të kundërta në bazën tetrare, kështu që e dim tonë që Naimi ka dhënë një kontribut të madh në letërsinë shqiptare, jo vetëm Naimi, po edhe vëllezërit Frashëri komplet. Edhe pajtohem me mendimin tënd, por në preferenca të autorëve janë pak ndryshe. Po kanë vlerë absolute. Po, nuk është, domethënë, letërsia shqiptare përmban autorë që na kanë plot baza me çfarë krenu. Edhe besoj me krahasu letërsinë me dikur me sot, nuk them se edhe sot kena Kadaren që është i njoftëm dhe i përkthyer në shumë vende të botës, ashtu siç është prapë i preferuar drejtor Agulli, edhe pse s'është më. Reshpja. Federik Reshpja është. Gjevers Pajo. Teodor Rapi. Teodor Keko. Teodor Keko, po. Dezi ka autor. Eliaslani është i preferuar i po. Ose Azem Shkreli, ose... Azem Shkreli, po. Ja, po e që kanë bërë, kanë realizuar veprat forta, që i ngelen kohës edhe sot, që i rilexon, po të flasë për Naimin që thotë Serveti, është janë fjalë të shiriririt, janë kaq filozofike, kaq të bukra, janë bargje të gjata, janë bargje të shkurtra në si fjali, fjali quhet një strofë, por që me aq kuptim edhe aq ne i kemi për veçare, por a janë duke u përvëlluar që të ndrimir të shini njëri tjetrin të njëri, janë ku është ba edhe kanë, ose për shembull ose kanga Exim Nix, që po ashtu. Kur mësimi që jam tretur, mos mendoni se kam vdekur, jam i gjallë, jam i jetë, jam në dritë të vërtetë. Mos e më thonë ai për të huaj. Po. Çe të prekin. Jan, kam filozofi, mbaj filozofi. Kemi vepër bakti e bujqësi që është në Shqipëri, është thirrje. Po bakti e bujqësi është thirrje që edhe sot domethënë besoj që është tunduese për secilin për nesh, aq më tepër për ne që jetojmë larg. Dhe kam pas shumë thirrje sepse në pyetjet e lirimit, në provimet e lirimit në 8 vjeçare që kemi pasur sistemi jon, mua ka rënë bakti e bujqësi dhe ishte aq edhe emocionuese që duhet ta interpretoja, po edhe mund duhet gjëja më e thjeshtë sepse ne himnin e flamurit dhe këto poezi ne i kishim parsorë. Mua vjen keq, duhet mësoj edhe fëmijëve të mi himnin e flamurit, se më vjen keq që nuk njifet dhe kaq mirë, nuk dihet kaq mirë. Ndërsa edhe të pyes edhe bëj edhe këtë pyetje, sepse sidomos shqiptar poetët kanë shkruar më me shumë fjalë. Kanë kanë shumë kanë emigruar, si qira na emigrant sot. Dhe më thanë, mos harro, se një poezi mallit shkruhet gjithmonë më bukur prej dikujt që është larg se dikujt që është më. Nuk është vetëm në Shqipëri, kjo është edhe në Angli. Poezia. Mund vjen nim këtu shpërherë Besim Cengut. Mikutin. Që është poet, vetë vetë dhe shkrimtar. A i thot një shprej, mali, mali, për të parë duhet të shetë nga larë. Edhe ne malin për atë dhe kemi nga larë. Po kështu na imi që a ju pi... Fishta, se cili dhe me thanë kanë kontribu për e larë. Po ne kemi Migjeni, që është një nga perlat e letërsisë shqiptare. Migjeni. Migjeni, në kemi...
E di pse të dalë dhe pyetja jote Mirel, mendoj këtë që sot janë dembelosur njerëzit, është dembelosur mendja e njerëzve nga telefonat, nga interneti, nga të gjitha, dhe nuk atëre nuk kanë pasur, atëre kanë pas thjesht një laps i letër dhe një çirak për të po. Në gjo, po, në atë kohë kanë bërë thirrje me anë të poezisë, dhe ajo është thirrja intelektualit. A, ka qenë edhe komunikimi më i shumë, kemi komunikuar më shumë. Po kanë kenë shumë të afrum, lidhjet letrare kanë kenë, ose vatrat letrare kanë kund... Mirel, vatrat letrare dhe lidhjet në përmjet autorve në përbot kanë kenë shumë të lidhur me një tjetër. Nuk është si sot. Unë po shofë sot, unë po flasë për anën letrare. Këtu ku po jetojmë, kur kena diskutu me Velbonën, ka thanë dikur janë realizu shumë evente letrare, sot janë shumë të vakta, ose që ka realizohet, ka synime tjera mrapa. Edhe unë nuk e kam përturp me thanë, që për anën letrare unë jam pak, jena të varfën, këtë në Londër, jena të varfër, so, me pa pjesën e Amerikës ose Italisë, janë shumë amirësë. Bashkëpunimi letrarë. Bashkëpunimi letrarë. Se pra, janë shumë vetjak edhe dojmë i alën veti, do të bëj unë këtë gjo. Jo, mor, jo, as i gjo s'kena me ba, po që me të shpërndam. Kemi një... Mënyra bashkëpunimit është për mua shumë varfër. Artit dhe kultura shqiptare, që atë jemi mledhë, kemi thonë poezit tona, kemi bo kanë, ka pas piano, edhe do më lidhëm i të shpeti. O, sërvet, unë... Por një... Se Tomori, Tomor Kokona, ba një... Po jem shumë dakord me ty prapë, që du të kemi një... Bashkëpunim. Besoj që vatra letrare do ta bëj njerëz si Eliona dhe si ty që jeni në pjesë letërsisë. Jo këngëtare dhe përcintare. Unë isha e ftuar me dikun. Edhe nuk mërzitem për këtë gjana, se sot kam pa dhe kam ni, bajagi këtu. Por, dhe më thanë, më ba dikush për me ullheq artin këtu në Londër, pa kënë artist, ose diçka një letrar, një vatë e letërsie që s'ka lidhje me letërsinë, kurse asaj ndoshta i bëjnë lozhe për një arsye ose një tjetër, unë këtu jam skeptike. Edhe jam unë e parë që do ta çoj zanin. Jo me hall njerëz në tokë. Kush është i aftë i shoj rrugën ai këta i bëjnë në tokë Leona. Unë them bravo, kush e mendoj që problemi më i madh këtu është vetëm investimet e bizneseve. Bizneset duhet të investojnë për më shumë tek arti dhe kultura në Angli. Nëse dikush është organizon diçka, e organizon, nuk është në një gjë e keqe, por për mua është se nuk investohet. Shqiptarët, ne kemi diçka për të thujt, investojnë pikat vrapit se bajnë fije për më duk. Kurse kura puna me investu për vendin e vetë, për të ardhmen, ose si që është emisioni, për shumë, jetë më promovu trojet shqiptare, artin, kulturen, etjer, edhe met, mësana jo po nas bahana, por kur s'dona njëni tjetrin, nuk në kamen a dashtë kërkosh. Në qo se këthemi prap të naimi, do mlejone. Të flasim pak për jetën. Pa tjetër. Jetën e imit është një jetë shumë interesante. A i bjerë nga një familje shumë e pasur edhe me prestigj e kohës. Në zanafilët e hershme ato janë gramshjot. Pa. Por konsideron prapë beratas, po ta quajmë shumë. Që në imi ka lindur në përmet, 25 maj, 826. Edhe veditetin familje, aty ka familje shumë e pasur, edhe ka pas, mësimet e pare ka marrë në një teqen bektashiane. Pa. Në teqen, gjithë teqen. Si me i tej për qërën kërën. Po, edhe aty ka marrë mësimet e pare edhe ato një rritë për përsishtë. Edhe ka fillu vërshimet e pare. Pas te i vdes papaj, edhe në vitin 65, 1865, në moshën i tako 90 vjeqare, a i ikën në Janin, vendoset në nëdheqin e vlajt të madhë Abdylit, që ishte kryetari familjes. Mirë po, atë të jesh në atë kohë, ki parasysh në Janin, edhe të enrollës, o të fusësh në gjimnazin Zosimeja, ishte një luksit madhë. Gjimnazin Zosimeja ka qenë një vatër e dijes, edhe një zanafil, për vetin tërë komptare, ka shërby indirat. Sa ty ka studiu Jani Breto, me Zadion edhe Kristoforidi, ka studiu që përmeni Dezi, atë poetin e vetë preferuar Alias Lanin, po edhe Vlezrit Frashri. Unë me Zadiv të tre Vlezrit kanë Vlezrit kanë atë. Aty mësoj latinishtja, aty mësoj frëngjishtja, italishtja, greqishtja vjetër, edhe greqishtja re.
Turqishtja, pa tjetër, edhe Osmanishtja. Naimi ishte një zotrus i nën gjumëve të po, këtë mund të themi, që mund t'jene edhe 10. Edhe ishte një poliglot i jashtëzakonshëm, një përkthys, një gazetar, një publicist dhe një poet, si Kangel që ikon e kulturës sonë. Ai nuk është qytë më kotë dishepulli i shqiptarizmës. Edhe për gjallë, sa ka qenë gjallë është cilësuk shumë. Pastaj gjithë familia Frashi ka pas një ndikim të jashtëzakonshëm se Abdyli në politikë, Samiu në gjuhësi, edhe pranaj Turqia nuk e lëshon Samiun, e quan vetin Hysamedin Beun, siç e quajnë ato. Kurse bashkë me Naimin vetvete me këto dy vëllezër përbëjnë tre kolona të larta të shqiptarizmit. Edhe po të marrim pastaj në vitet 1870, a i filloi punën në Berat, si tagërmëdhës. Pastaj ndogon në Sarand, punoj në Sarand. Pas pak, u zhvendos në Stambol. Atje zuri tuberkulozi dhe u këthy. U këthy prap Shqipëri, edhe ikun pastaj në Baden, në Austri. Kjo ka të bëjmë e përjetime poetike. Në përsisht, në greqisht, në turqisht, ka shumë në gjithë gjumë dhe në Shqipë. Ta është një me të vërtet, ka qenë një talent, një ikon, një gjeni jashtë zakonë shumë, e popullë shqiptar. Në përsërësisht. Dua të themi dhe pak edhe publikut, të japim një mesaj, të lexojnë më shumë, të kujtojnë ta ikona, se kemi, do bëjmë edhe një program tjetër, sepse edhe koha televizive, po... Se limituar. Dhe flasim më shumë për edhe për të gjitha artistëve. Një mesaj që t'ju lexojnë edhe fëmijëve, që t'i njohin këta artist, këta shkrimtarë. Dezi t'i përmende fjallë të qëjujit, është poem filozofike, spirituale, shpirtërore, që ka një ndikim të kush do e leca, kush ka syrë, kush ka ndjenjë, kush ka... është e lehtë ta kuptosh, është e lehtë ta kuptosh. Nga brezi më i ri, është shumë e lehtësisht i perceptu, i kuptu shumë. E kështë, në anglisht qëtë santa simplicity, e ajo... Thjeshtësia. Thjeshtësia e shenjtë. Kjo ka të bënë shumë, ka një kuptim gjithë në shumë. Edhe këtu unë më përmen Bakti e Bujësi, ose poem në Skënderbeu, që ka shkrit një vit para vdekjes me Sadion. Ose ti mundesh me demonstru krejt mirë, ose vetë, me që e kesh shumë për zemër. Po, e kam shumë për zemër, të barësh tek Skënderbeu, në gëjtë fatë i Shqipërisi, vdekuin nga varri, mori u dhe në Aziz, duke i gorsi, mori me një robës të shqyrë me fityrë të mëruar, dhe me gjak lyre në gjyre, me sasy të zgurdulluar. Këtu flet për tjatë në gjonin që njësët të takoj Skënderbeun, edhe vazhdojmë për staj. Mirë por, një nga momentet që mu më ka lanë, për shtypje tjerë zakonshme, edhe ka qenë e përzjedhur në letërsinë tonë që kemi pas në atë kohë me mësush, do ditë në një poezi, ka qenë fragmenti i Kamanit. Mbreti plaku Hoçmanjan, pa ungrit një trim në kam. Shikoj një hera në mban, hekoj në e brej me dham. Ish Kamanit që ish burë, trim nga trim të part, ishi fortit, trim e burë, pa e donin shqipëtarët. Edhe, pa është donë, po zi, unë e di, nuk du të bëmi bezdes shumë asë për shumë, por... Ta mesajë e mirë është të ledzojmë edhe të mësojmë historinë, të ledzojmë poezitë e vjetra nga shkrimtarët e vjetër. Që nuk qenë vetëm shkrimtarë. Që janë edhe shumë koherente edhe sot. Po janë aktuale. Sot, po. Ato me një poezi, me pak vargje, kanë thënë tana, dhe kanë bërë thirrje tasoj kohë, por që meten autoktonë dhe sot. Poezia Hapërim e Alia Slamit është shumë... Kujtoj, po. Shumë aktuale. Shumë. Ka shumë për e diskutuar, por edhe koha e të e dhe diska... Unë du të të kallën e fonit, e li o nësim një proqete, por diska që e kemi bërgjë të gjithë, për Gjergj Fishtën, që do të linë e komunist të tre të torë dhe i, me gjeni e konë të torë, dritërojë e konë të torë, shtjetën Gjeqove që... Po Fishtën kemi pakur me merak. Kështë Fishtën e kemi merak, du të të një dy fjallë për lëmë të mirë, lëmë të mirë vendet e mija. Që për zduken, dalë nga dalë, gjëmëndeti, ushton duhia, lëkundet, varka, valë, mi, valë. Ka një hdilë që janë shtuj prënue, anë e filun, tash dhët veta, lam të mirë atë dhe u bekue, lam të mirë, për sa tje thidhe, në e sërnadje, kur mbi dhe rezja dilit kamera,
kush e din, sa uje dhe mu prej teje kome mda, edhe në pyqa rret mizore, në pyqa vëllët e detit, se për ty më tokër pënore s'ka me më folë kush mua të shkretit. Kam me pas shkretin për votër e për shtrujt në zetën e ranë, kam me pas ulkojnë motër, kam me pas unë tigrën në anë, edhe tjere tjere, nuk po... Shumë e bukur, pra edhe këtu, ka që kishin kohë dhe për të sot, shumë falënderit që ishe sot me ne, me vërtet janë vlera kombit tonë, edhe ishte nderë për ne t'ju. Falënderit, Eliona. Të urojm shumë suksese pra, të shkruar sa më shumë libra, dhe njën nga librat e Servetit, është edhe kjo që e lexuar shumë e bukur, në anglisht dhe në shqip nga... Shpet i kemi librin tjetër, shumë shpet. Nga suksese, më zje prajsh. Falemderit, falemderit, juroj suksese edhe ju. Shumë falemderit. Ishte knaci. Barza. Falemderit, shumë. Ja, pra. Si, javën tjetër. Si, javën tjetër. Miropafshim dhe miro takofshim.